Deputeti i grupimit demokratik në kuvendin e Shqipëris, Lefter Maliqi, ka zhvilluar një interpelancë me ministren e drejtësisë Etilda Gjonaj për gjendjen e sistemit të burgjeve në vend. Maliqi i ka drejtuar ministres Gjonaj pyetjen lidhur me mënyrën e rekrutimit të stafit drejtues, por edhe shpërblimin e tyre. Funksionimin e mënyrës së përzgjedhjes së stafit në sistemet e burgjeve, Lefter Maliqi ia kërkoi ministres së drejtësisë Gjonaj, duke i referuar si shembull kundër drejtorin e përgjithshëm aktual. Ju për të marrë një policë kaloni disa testime dhe kërkoni dhe vërtetime personaliteti. Pyetja ime është, këta drejtues që janë me firmën tuaj, ju i kaloni në sit? Për herë të parë në fillim të vitit 2018, ndryshoi tërësisht situata rekrutimit të stafit policor dhe atij civil. E njëjta procedurë rekrutimi u ndosh edhe për drejtuesit e institucioneve të ekzekutimit dhe ndihmës penale. Procedura e rekrutimit të punonjës policisë të burgjeve tashmë është përfshirë dhe në paketën financiare. Dhe nuk do të ngelet thjesht në vullnetin e një ministri për të zbatuar një marrëveshje me Ministrinë e Brendshme apo me Akademinë e Sigurisë, por do të jetë sankcionuar në ligj, ligji i cili do të vijë shumë shpejt për diskutim dhe miratim në kuvend. Ju keni emëruar drejtor të përgjithshëm të burgjeve, një person me probleme të mëdha. E para, çfarë shkolle ka mbaruar ky? Se më rezulton që deri në 2001 ka qenë policë. Ndërkohë që është liruar në 2001 për bashkëpunim në përgjim, në kohën që ka qenë drejtori i përgjithshëm Bilbil Mema dhe të tjerë të Partisë Socialiste. Ashtu si të gjithë drejtorët e burgjeve, çdo burgu, ka kaluar në sit në një konkurs dhe më pas në një intervist. Ashtu dhe drejtorët e përgjithshëm janë verifikuar përsa i përket integritetit, përsa i përket profesionalizmit. Edhe Ruçi e di, edhe Balla e di, edhe Gjiknuri e di, edhe Xhemal Qefali e di, edhe Pauli Sërka e di, dhe të tërë e din, për këtë dhe më thonë grejnë, ke shumë të drejtë, se i kam takuar gjithë, ke shumë të drejtë, thotë, pas e kemi vënë ne, se dim se si u vu. Një tjetër shqetësim që ngriti deputeti i dal nga lista e Partisë Demokratike, sot pjesë e grupimit demokratik, i referoi pagave të të punësuarve. Është vetëm institucion, drejtoria e përgjithshme e burgjeve, që nuk njifet vjetërsia në punë e policisë burgjeve. Si ka mundësi? Për vitin 2020 dhe 2021, planifikohet që pikërisht efektet financiare për vjetërsin apo për gradat të jenë pjesë e rritjes së pagave të punojësve të policisë së burgjeve. Për herë të parë në 10 vjetët e fundit është rritur paga e punojësve të policisë së burgjeve me 7%. Një ish punojës policie tha 10 kg patate të 7% për policinë e burgjeve. Pse kjo rritje ka qenë pakët? Ministria Gjonaj njoftoi mbylljen e dy burgjeve për shkak të amortizimit, ato të Krujës dhe Sarandës.